gjykatën speciale në Kovan e Kosovës ka pas deklaratën e Bashkimit Evropian të zyrtarëve të Shtetit të Bashkuara se do të ishte katastrofale nëse Kovani i Kosovës nuk i jap dritën e gjelbër gjykatës speciale. U mundua ta bindni opozitën nëse cili ka qëndrimi i partive opozitare. Takimet tani që i pata me të gjithë grupet parlamentare të partive politike të përfaqësuar në Kuvajin e Kosovës ishte që thjesht të përmbush obligimin tim kushtetues dhe ligjor, që të jenë faktor i unitetit institucional për vetë të gjitha institucioneve të vend, për të njoftuar lidhur me të gjithë procesin të cilin kemi kaluar deri më tash sa i përket përmbushjes së një obligimi ndërkombëtar që ne kemi marrë si shtet, sepse ju e dini shumë mirë që Kuvendi i Kosovës tani më ka miratuar me 2/3 e votave të kuvajit të kaluar të legjislatorit të kaluar për miratimin dhe për një mes të presidentit të vend dhe të përfaqësues speciale të Bashkimit Evropian dhe alternativën të cilën ne kemi tani përpara është alternativa më e mirë për qytetarët e Kosovës, për institucionet e Republikës së Kosovës dhe unë kam thënë disa herë dhe rritheksoj edhe herave të ardhme që kjo nuk e vendos në bikuti luftën lavdishme të ushtrisë qendrore të Kosovës, por është një proces që ka të bërë me individet saktuar dhe ne kemi thënë se ne si shtet, por është edhe parim kushtetues i Kosovës, jemi të përcaktuar për drejtësinë ndaj të gjithë qytetarëve të Kosovës dhe ne duhet i përmbahemi këtij parimi dhe ne duhet të përmbushim këtë obligim. Alternativa tjetër që është e përcaktuar për Kosovën, unë them që është alternativë shumë e rrezikshme për Kosovën që të kalohet në Këshillin e Sigurimit dhe unë besoj që të gjithë përfaqësuesit e institucioneve të vend dhe përfaqësuesit e popullit të Kosovës që janë deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës duhet ta gjejnë kurajon dhe guximin që mos të shkojnë asaj rrugë, por duhet ta përmbushin atë obligim ndërkombëtar që ne kemi marrë si shtet. Ndër të tjera, nesër përpas problemit të gjykatës speciale, protestohet nga partitë opozitare, është edhe protesta pra edhe për çhapin e shtetit, siç thonë ata dhe probleme të tjera. Një përgjigje nëse është më. Çështja e protestave, ne dimi shumë mirë që protesta është e drejtë e pakontestuar, siç edhe secilës shoqëri demokratike, por unë ju bëj thirrje të gjithëve që duhet të që të siguroj një protest të qetë dhe një protest të ditëshme.